Balkan dilin alegjenda. Sot ka ardhë di. Një grup gazetarësh nga vende të ndryshme të botës, Europa, Amerika, Kanadaja dhe Vatikani, për 6 ditë me radhë prekën nga afër Shqipërinë turistike. Me një program të përgatitur nga Agjencia Kombëtare e Turizmit, 3 ditët e para të këtij rrugëtimi u përqendruan në një nga festat më të mëdha folklorike të të gjithë shqiptarëve, në një prej koncerteve të këngës dhe vallës dhe shpalosjes së vlerave të veçanta të gjithë shqiptarëve, festivalit folklorik të Gjirokastrës. Grupi i gazetarëve të huaj u takua me Ministrin e Ekonomisë dhe Turizmit Arben Ahmetaj dhe u interesuan të mësonin prioritetet mbi turizmin në Shqipëri dhe kështu i kërkuan atij një takim aty në ambientet e festivalit. Ndërsa ne e pyetëm ministrin mbi mundësitë që turizmi folklorik mund t'i japë Shqipërisë si në përfitim me materiale ashtu edhe në vlera. Pyetje shumë interesante sepse sapo isha me 15 gazetarë të huaj ku po ju shpjegoja se çfarë është kjo gjithë ky event dhe çfarë qëllimesh ka. Qëllimet janë së pari është thellësia e shpirtit të kombit e përfaqësuar me këtë traditë dhe tjetra është diçka shumë unike dhe interesante që shumë pak vende mund ta kenë që fascinon turistët dhe kthehet në atraksion për shumë njerëz që vizitojnë Shqipërinë. Më duhet të ndaj me ju një shifër interesante. 37% e turistëve janë në botë janë turistë kulturorë që vinë për qytete si Gjirokastra, pra jo thjesht për detin. Po ky është turizëm gjithvjetor, pra turizmi kulturor është turizëm gjithvjetor. Mos harroni 37% e turistëve janë turistë që vinë për arkitekturën, vinë për këtë traditë fantastike. Oh, it's wonderful to be here, you know. Është hera parë që ndjek nga afër një nga aktivitetet më të rëndësishme folklorike në Shqipëri. Kjo do të thotë shumë për ju, histori, veçanti dhe trashëgimitë e patjetërsueshme. Shtëpitë karakteristike të qytetit të Gurt dhe atmosfera e ndezur e traditës mbar shqiptare entuziasmoi gazetarët e huaj që ngjallën interesin e tyre për të hyrë më në zemër të Gjirokastrës, në rrugicat e ngushta, në dyqanet e suvenirëve, ata u njohën me traditën e zejtarisë krajnore për realizimin e punimeve artistike dhe dekorative me simbolet e shqiptarëve. Shoqëruesi i gazetarëve Sokol Kongoli u shpjegoi gazetarëve çdo detaj të historisë se si qyteti i Gjirokastrës kishte arritur deri këtu e të bëjë një qytet i veçantë i mbrojtur nga UNESCO. Qëllimi kryesor i këtij turi është njëoja me aktivitetin që po zhvillohet këtu në Gjirokastër, që është festivali folklorik. Por krahas festivalit folklorik, grupi do të ketë mundësinë të vizitojë edhe qendra të tjera kryesisht kulturore dhe historike. Misioni i Agjencisë Kombëtare e Turizmit është promovimi i Shqipërisë brenda dhe jashtë vendit. Një nga këto forma të promovimit ne kemi gjetur dhe famturet ose turet familiarizuese. Dhe me këtë han, ndërkohë që ne marrim gazetar të huaj, këta e prekin nga afër, i bëjmë një itinerar, ne e bëjmë gjithë guidën. Dhe më pas i shëtisim në për pikat kryesore që janë pikat kulturore ose turistike në Shqipëri. Muzeu etnografik i shtëpia e banimit të diktatorit Hoxha ishte një tjetër ndalesë e grupit. Interesi i tyre për çdo detaj e fakt historik, pyetjet dhe këmbgulje për të zbuluar diçka të veçantë, të pahasur apo dëgjuar më parë, ishte ajo që ndiej çdo moment. Ne jemi këtu për të treguar Shqipëri në 40 minuta reportazh, për të treguar ndër të tjera se çfarë ndodh në vendin tuaj pas vizitës së Papa Franciskut, si dhe do të tregojmë dhe një histori për persekutimin e klerit katolik në Shqipëri. Por mbi të gjitha, vëmendja jonë dhe fokusi kryesor është turizmi, kjo Shqipëri e pa eksploruar që ofron shumë për turistët. Sokaku i të marrëve u bëri përshtypje për faktin që ne u treguam domethënien, histori e cila është përshkruar mjeshtërisht edhe nga shkrimtari i këtij qyteti Ismail Kadare në romanin e tij Qyteti i Gurt. Antigoneja ishte një tjetër qytet që vizituan grupi i gazetarëve. Ata u njohën me të gjithë këtë traditë antike dhe me historinë e dashurisë dhe akmarrjes që mbart ky qytet në mijëra vite të harruara. In fact it's not the first impression because e kam vizituar Shqipërinë vitin më parë dhe mendoj se të gjithë pjesët e saj monumentale, si naturale apo të ndërtuara nga dora e njerëzit, përbëjnë turizmin e veçantë të Shqipërisë. People are very friendly and unë do të përshkruaj në shkrimin tim për qytetarët hungarez vendin tuaj të mrekullueshëm, me vende të rralla, plazhe të paprekura, një vend me klimë të shëndetshme ku hahet, flihet mirë dhe lirë dhe ku turizmi gëlon gjithandaj. Më pas, një pritje e mrekullueshme ju bë grupi ton në fshatin Pilur. Mos me kujtë, sa marjare, sa
Grupi polifonik i këtij fshati na priti me këngën e tyre, e cila për shkak se u këndua aty edhe ku ka lindur, përmes originalitetit të interpretimit të solistëve, ma gjepsi dhe miq tan gazetar. Ky ishte rrugëtimi i Agjencisë Kombëtare të Turizmit, një rrugëtim i mbushur gjithë mbresa dhe që sigurisht na dha zotimin nga kolegët tan gazetar të huaj se pasqyra e vërtetë e Shqipërisë turistike e vlerave që ajo mbart është një realitet që ekziston, që ata do ta pasqyrojnë në mediat ku punojnë. Ky ishte edhe misioni ynë, së bashku me Agjencinë Kombëtare të Turizmit dhe në bashkëpunim me ministritë e tjera të shtetit shqiptar, që përmes ambasadorëve mediatik të vendeve të Evropës, Ballkanit apo edhe për te oqeanit, i japim një pasqyrë të Shqipërisë sonë të mrekullueshme.